Një shqiptar është të luar për vdekje të ejten pas dite në kjender të qytetit të Hanoverit. Media Gjermane kanë publikuar detaje rreth krimit të rënd, ndërsa emri i viktimas se nde nuk është bëri ditur. Skenat e para të krimit të duken si në një film ka inksterësh në Hanover, nga pamjet e publikuaran nga Media Gjermane. Shikohet të gjami i makinas Porsche i bërt sop ku brenda saj ndodhe i shqiptari. Autoritetet policore kanë raportuar se viktima është përfshirë në një shërë me një tjetër person, i cili ishte me një makinë Mercedes-Benz. Shtiptari u ekzekutua në Gjermani, nuk ishte i panjohur për policinë vendase. Mësohet se shtiptari në fjalë ka qenë në paraburgim në vitin 2017, sepse ka qëlluar një burë. Media Gjermane shkruajnë se indjeri ishte i njohur për policin pasi kishte qëlluar një 25 vjeqarë. Si pas dëshmitarve, Ata bën shërë me njëri tjetërin dhe më pasë ndodhi vrasja. Mendohet se një i burgosur dolin nga benzi, i ku në këmpë me njerë pas njarjes.